pra dëshmitar, është një përgjigje që ju ja keni dhënë prokurorit të prokurisë së specializuar, të zyrës prokurorit specializuar në vitin 2019. Në një intervistë më 5 korrik 98, ishte publikuar nga një revistë Kombi, një gazet, unë deklarova se presidenti i atëhershëm Rugova, që unë e njihja si kryekomandantin në NÇK-s, dhe të tjerët kishin mendime ndryshe që Rugova, si presidenti i njohur në atë kohë i shqiptarëve dhe Kosovës, nuk ishte. Por ky ishte ndryshimi i vetëm në mendimet tona. Tani dëshmitar, ju pyes, a ju kujtohet që në media në vitin 98 të keni thënë se Ibrahim Rugova duhet të konsiderohet si kryetari i UÇK-s apo që ju e njihnit atë si kryekomandant UÇK-s? Po, unë jam pyet nga gazetari dhe normalisht jam përgjigj. Ashtu, Rugova ishte president i zgjedhur me votë në vitin 90 dhe ishte njifej jo vetëm nga shqiptarët e Kosovës, por botërisht që ishte lider politik i shqiptarëve të Kosovës. And in your answer, Në përgjigjen që ju sapo tha tani është që ju ka bërë pyetjen gazetari dhe ju keni jeni përgjigj këtu e keni fjalën për gazetarin e Kombit. Kurhasku që ka përgadit artikullin edhe ka botu në Kombi. Ju kujtohet që të keni thënë gjërat e ngjashme, për shembull për Ibrahim Rugovën, edhe në intervistat e tjera që i keni dhënë për media në vitin 98 dhe 99? Deri në fund unë i kum pas këto qëndrime kur jam pyet nga gazetarët. Unë edhe në fazën përgatitore ju kam shpjegu qëllimet e intervistave të mia, edhe arsyen pse unë jam prononcu ashtu, dhe që ju kam thonë se në intervistat e mia ju kam përmbajt konventave ndërkombëtare për propagandën në luftë, të cilat ndalojnë thirrjen për dhunë civil, thirrjen ose nxitjen për dhunë në njerëz, personat mendimeve të ndryshme politike, ndalojnë thirrjen për dhunë për dallime nacionale, gjinore, fetare, racore, që ndalojnë thirrjen për dhunë mbi objektet fetare, çfarë do feje koft, objekteve kulturore, historike, të cilit do nacionalitet në territorin ku luftohet, dhe unë ton kohën në intervistat e mia dhe në luftën time propagandistike kundër forcave serbe dhe për lirinë e Kosovës, që unë e konsideroj kjo ka qenë një prej armëve të mia të fuqishme, ju kam përmbajt këtyne kodeve, këtij kodi. Dhe askund nuk gjeni që unë i kam thy këto rregulla në intervistat e mia. Mund ta heqim të dokument dhe dëshiroj që të nxjerrim edhe një herë librin e dëshmitarit me numër 002 viz 3041 deri në 3143 me përkthimin në anglisht me numër 002 viz 3080 deri në 3141. Vizet në të dy rastet të shohim faqen me numër 3096 që duhet jetë faqa 56 në PDF në Shqip dhe faqa 17 në anglisht. In fact, it's 55, sorry. 56. 55. Në sakt në Shqip. Should be page 7. Dhe faqa 17 në anglisht, nëse nuk e kam gabim. That's right. Po, kjo është. Do të lexoj nga paragrafi parë në anglisht në këtë faqe, në Shqip pjesa e majt
Dëshmitar është një tjetër faqe nga libri juaj, për cilin kemi folur sot dhe dje. Unë do ta lexoj në anglisht, ju mund ta ndiqni ose në ekran ose përmes përkthyesit me gojë. Këtu thoni kështu: unë, në fillim të korrikut, pata bërë një prononcim për gazetën Kombi, se jam për institucionalizimin e UÇK-s, se jam kundër formimit të Ministrisë së Mbrojtjes dhe shtabit në Tiranë. Ku në klapa thoni në atë kohë pat ardhur edhe Tahir Zemaj me oficerët mbyll llapat. Dhe në këtë intervistë dola haptazi, me qëndrime shumë konkrete, që të mos krijohet shtabi në Tiranë, se ne kishim shtabin në Kosovë. Kishim një uri që Bislim Zyrapi ishte bërë shefi shtabit përgjithshëm të UÇK-s. Me Bislimin kisha kontakte qysh në Tiranë dhe unë punoja me urdhrat të tij. Ai edhe pat ardhur në re këtë keqe, si u zgjodh shefi shtabit të përgjithshëm të UÇK-s. U krijua një lidhshmëri. U krijua një linjë subordinimi që nga njësit më të vogla deri tek SHP i UÇK-s. U krijuan themelit e një ushtrie të rregullt, dhe unë dola haptazi që kjo ushtri të institucionalizohej, por jo me shtab në Tiranë, siç dëshironte Bukoshi. Bujar Bukoshi duhet të vinte në Kosovë, e duhet të pranonte strukturat që ishin krijuar në Kosovë. Kjo lidhej drejt edhe me informatat që kisha unë për formimin e një qeverie. Për çdo bisedat i bënte Christopher Hilli. Prononcimet e mia ishin që të bëj institucionalizimi, por jo pa marrëveshje me UÇK-n dhe në frymën e atyre përpjekjeve që i bënte Hilli në takimet për krijimin e një strukture, një subjekti, një qeverie që do të përfshiheshin të gjithë. Dëshmitar, informacioni i marr nga ky libri juaj i saktë? Këtu vetëm një dallim i vogël është kur ka ardhur Bislimi në Rekeqe ka thonë që ka tregu që është duke e ngrit drejtorinë operative të shtabit përgjithshëm. Pra ishin përpjekjet për tu kriju drejtoria operative dhe ai ishte i zgjedhur. Ishte emnu ose ishte caktu. Dhe unë këtë e merrsha si një diçka shumë pozitive, që po krijohet struktura organizative e niveleve më të larta të ushtrisë. Dhe përpjekja ime ishte e vazhdueshme dhe thirrja që ushtria shqiptare e Kosovës të institucionalizohet. Se vetëm në atë mënyrë ne mundeshim më shpejt me bind faktorin ndërkombëtar dhe më ardh deri te bisedimet të cilat u zhvilluan pastaj në Rambuje. Çdo luftë fillon me armë, por përfundon në tavolinë bisedimeve. Unë isha për atë, do thotë. Kjo ton kohën ka qenë vija ime e prononcimeve. Institucionalizimi i ushtrisë shqiptare të Kosovës. Kur jam caktu për antarët për një prej 5 antarëve të Ministrisë Mbrojtjes në Tiranë, me shkrim nga Ahmet Kasniqi, në muin prill 98. Unë e kam refuzu. Unë edhe Agim Qela i kemi refuzu pozitat. Kemi thonë, unë i kam thonë edhe Ahmetit vet, Ahmet Kasniqit. Lufta nuk bëhet në Tiranë, lufta bëhet në Kosovë. Dhe vendi jonë është vendi i ushtarakëve, është në Kosovë. Në Kosovë duhet vinë të gjithë. Kjo ka qenë vija ime. Dikun aty këtu e kam egzageru, mirë po intervistat e mia kryesisht janë këtu. Kanë qenë ofruese, kanë qenë mobilizuese, kanë pas jehon të madhe në popullatën civile shqiptare, kanë pas jehon të madhe në ushtarët e ushtrisë shqiptare të Kosovës, përkrahje të madhe kanë pas, edhe ky ka qenë synimi i paraqitjeve të mia. Unë jam pyet gjithmonë për gazetarëve dhe nuk kam mujt me u ik pyetjeve. O dasht me dhon përgjigje. What month and year? Në cilin muaj dhe vit ka ardhur Bislim Zyrapi në Rekën e Keqe derisa e ngriti drejtorinë operative? 17 korrik
në 88, se atë ditë ka fillu beteja Rahovesit, ndiheshin krizmet, dhe ai ka ardhur, ka treguar që po ka fillu ngritja e drejtorisë operative, që ai do të është përgjegjës, edhe normalisht që është dashur një herë mas pari me i vizitua të gjitha territorët që janë nën kontrollin e UÇK-s, të gjitha njësitë për me pas figurën e qartë, fotografinë e qartë se sa ka territore, cilat janë vijat, kush janë përgjegjësit, me çfarë infrastrukture ushtarake disponon Ushtria Shqiptare e Kosovës, për me mujt pastaj me operuar nga drejtoria operative e Shtetit përgjithshëm. Çdo kund bëhet kjo ashtu, çdo ushtri.